Kreju i qeveri Zoran Zaev shprejet kundër një mbyllje të sërishme të shtetit në mbrojtje të COVID-19. Krye Ministri Zaev tha se ura policore dhe karantina do të jenë opcionet e fundit në dajvale sërejt të pandemis, duke u bërë thirje qytetarve të i respektojnë masat mbrojtëse, në mënyrë që të mos përketsua situata në për skenarin më të keshën dhe dhe ekonomik. Sitë e novi sugesti ko shtë këdoj të, të... të... gjitha sugjërimet të reja të Komisionit për sëmundje mundi e infektimve dhe të respektojmë, por unë personalisht nuk jam bështetës si një lockdownja apo mbyllje së plot. Nuk përkraj e asorën policole, por në bështetës zdoj në të parandalimit të parhapje së mundshme të infektimeve. Qeveria ka mekanizma, nuk është vetëm gjendje e zakonshme apo ligji. Kemi mundësi të shpallim gjendje krize si pas ligjit për katës të mikroregioneve, regioneve apo të gjithë shtetit. Nga anë atjetër, sistemi shëndetsor është duke u mobilizuar në të gjitha kapacitetet mjekësore dhe objektive. Ministri Filip që tha dhe studentët të vitit të gjashtë të mjekësis janë angazhuar me pun praktike në qëndrë e shëndetit publik, në institutin e shëndetit publik dhe në inspektoratin shtetror sanitar shëndetësor, të cilët përgadisin anketat epidemiologike dhe mbiqqyrije e personave të kontaktit më të sëmurët. Sostoj bata vë bolnicit e takva da... Situata në për spitali është me gadishmëri të plotë. Në barakat modulare të klinika infektive endë nuk ka pacientë të shtruar. Por kanë arritur mjekët nga klinikat e reja, ku atje duhet të punojnë së bashku me kolegët infektolog dhe infermierët nga të gjitha klinikat interne dhe kirurgjike, si pasorarave që ju përpilua me drejtorit e këture institucioneve. Dërkash në ambulancën modulare të pulmologjis për një mua janë krye rrëth 1820 examinime mjekësore. Brenda ditës, 80 pacientë me së mundje të mushkrive si kategoria më e rezikuar për të pësuar nga COVID-19 në kontrolohen aty ndaras nga pacientet e tjerë me simptomat të virusit korona. 16 projektet për spitalet modulare në për qytetet e tjera ende nuk janë realizuar, ndërka që repartet infektive anë në banë vendit janë pëthuaj se të mbushura. Si pas të dënave të Ministrisë të Shëndecis, në repartin e të tovës, ohrit, velesit, kumanovës, prilepit, gostivarit, strumicës, strugës dhe koqanit, Aktualisht në kushtë spitalore janë duke kuruar në bitë 200 pacientë të prekur nga virusi korona.